Një krim makabër ka tronditur Durrësin. Mes ditën e së mërkurës, Rushdi Tasuni, 63 vjeç, vrau bashkëshorten e tij Ajdie Tasunin, 59 vjeç. Ngjarja ka ndodhur në dyqanin e metrazheve në pronësit familjes, ku çifti fillimisht ka debatuar, por situata ka agravuar dhe burri e qelloi disa herë me lev dhe gërshor gruan e tij duke e lënë të vdekur në vend. Pas krimit, Osuni ka mbyllur qepenin e dyqanit, ku punonin dhe ka shkuar për të bler cigare. Pasi është kthyer, ka hyrë në farmacin pranë biznesit të tij dhe ju ka thënë atyre që kishte vrarë gruan. Ka qenë vetë Osuni që ka njoftuar policinë dhe i ka pritur në hyrje të biznesit me cigare në dorë. Burimet e ABC News mësojnë se para uniformave bluaj është shprehur se gruaja i ka nxjerr jetën dhe ka 30 vjet që e duron. Për familjarët, vrasja e Ajdie Tosunit ka qenë e papritur. ABC News ka siguruar dhe dëshminë e dhëndrit të madh të familjes. Kastrat, a ka pas konflikte? Jo, dhem sot jo. Po bide dje ishe rubi kam, vetëm. Po bide ku po bërë vesë sot. Dhe patën ka njësë për arsye gjelozije, sa që... Jo, më bërë, së shë vërtet, fare, ato janë anë psikologjia, gjelozija, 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 ku ka gjelozija këtu. Anë psikologjia, ekonomia, biznesi, pasen e këto hynë gjithë, pasen e mbru funës. Kështu familja ka qenë rregull. Normale, familje ma, ku di gjonë, si nodhin, anodhin. Dhe për pardon, shkimi që për, të tira shpijen të. Çifti Tosuni ishin prinder të tre vajzave. Një prej tyre ka fajcuar me erët babain për dhundaj nënës të saj.